Përshëndetje, ky është edicioni informativ i lajmeve drejt për së drejti në Report Televizion. Pa humbur kohë, ju njohim me zhvillimet më të rëndësishme. Tirana dhe Partizani barazuan 1-1 në javën e 15 të Superligës, ndërsa dueli i dytë ishte ai mes tifozërive që u përplasën me njëra tjetrën. Shumë stola janë thyer dhe tifozët janë përleshur. Situata është normalizuar vetëm pas ndërhyrjes së forcave speciale. Report Televizion publikon video se si shefi i kufirit në drejtorinë e policisë së Korçës, Stilian Pasho, kaloi automjetin e ngarkuar me 26 kg kanabis në doganën e Kapshticës. Pasho shmangu kontrollin e makinës tip Passat përmes edhe një truku parasysh të efektive të policisë dhe orienton atë për të hyrë në territorin grek. Të paktën 25 gëzhoja Kalashnikov janë gjetur në vendin ku mbeti i vrarë 40 vjeçari Entiani Kula i mbrëm në aksin Lezhë-Shkodër. Ai u qellua në mjetin e tij ndërsa autorët dogjën makinën e krimit në Rinas. Policia shoqëron 10 persona. Pas mbritjes së letrës së presidentës që empuzion.